Komentet po thoja në fillim kanë qenë negative. Çfarë komentesh ke marrë kur ke bërë këtë status? Pse të kanë rënë në sy komentet negative? Nuk i prisje që të kishte kaq shumë komente negative apo si? Të parë që në besoj dhe ti duhet t'jesh pas probleme në vjerën, pasi i kam qetësuar gjithë që nuk bëhet fjalë për diçka personale. Të gjitha kanë qenë kryesisht gratë të moshës së mesme, që ndoshta ato mund të kenë qenë vetë vjera, ose ndoshta mund të jenë në pozicionin e vjerës në të ardhmen, dhe ato kanë qenë të parë që kanë komentuar duke treguar atë konotacionin negativ që unë mund të kem pasur në shkrimin tim për to. Por negativ ose jo, në fakt nuk është negativ fare. Është një... Po, ja, më bën përshtypje. Po, më bën përshtypje. Ndërkohë që regjia bën edhe një konfirmim të lidhjes dhe një herë me Malvinën për ta provuar edhe një herë, më bën përshtypje sepse tha që komentet më së shumti negative ishin nga mosha e mesme. Pra, o vjerat... Ose ato që janë vjerat drejt për drejt, ose pra përsëri bën një akt, një vetëmbrojtje.